Partia Demokratike do të depozitoj sot në kuvendin e Shqipërisë kërkesën për mbajtjen e një referendumi popullor për çështjen e armëve kimike. Për këtë çështje kaq etike, duhet dhe do të vendos populli sovran. Duhet të vendosin shqiptarët me drejt vote, nga i pari tek i fundit, por përmes tyre edhe më të vegjlit, edhe fëmijët, edhe të porsalindurit, edhe të palindurit akoma që kanë përpara një jetë që do të jenë populli i nesërm dhe i përjetshëm i Shqipërisë, të cilën kemi detyrimin t'u lëmë më të bukur, më të begat, më të sigurt në të gjitha pikpamjet. Por nuk do të mjaftohemi me kaq. Bashkë me kërkesën për referendum, grupi ynë parlamentar do të depozitojë sot edhe kërkesën për mocion me debat me kryeministin e pasinqertë, mashtrues dhe turbullues të opinionit publik, për ta detyruar të jap shpjegime para publikut për këtë aferë të armëve kimike që jo vetëm ua ka bërë gjakun ujë shqiptarëve, por ka ardhur si një investim shumë negativ për imazhin e vendit në tërësi.